Qielli në 12 qershorin e vitit 1999 ishte mbushur me dhjetra helikopter. Frike pa siguri po ndjenin ata që tash një kohë jetonin në zhurmat e tankeve sërbe në Kosovë. Zhurma helikopterve po përcjell të ndjenjen që lindja diellit do ta gjente vendin e çliruar. E pas 23 viteve, kujtimi është ende i freskët për Valon Muratin që aso kohë gjendej në Prishtinë, pash me ushtrinë çlirimtare të Kosovës. Ajo që është e veçantë është ta them nështa takimi me njerëzit tonë, takimi me shqytetarë, kudo që kanë hi njësi të ushtrisë qëlimtare të Kosovës publikisht, sepse njësi tona kanë qenë paka shumë qytet gjatë tërë kohës, por prej 10-11 qershorit ato fillojnë dvinë dhe tynë e qytetë dhe të shfaqen më publikisht, ka qenë një entuziazm jashtëzakonshëm. Në mesin e vuajtjeve vështirësive që për vite kaluan, Murati tregon njërë nga situatat më të rënda që kishte përjetuar. Periuda më e vështirë realisht me cilën ushtria qëlimtare e Kosovës është ballafaqu ka qenë mbrojtja popullsisë civile. Kjo ka qenë është pjesa më e dhimbshme, pjesa më e prekshme që për çdo ushtar, për njësitë tona, për njerëzit tonë. Ani pse jo i veshur me uniform të ushtrisë qëlimtare të Kosovës, lumturinë ati 12 qershori nuk e haron kur as Aslan Bajrami, gazetar që raportoj në kohë lufte. Ajrore të Kosovës. Dhe atit kam raportuar, pikrisht nga momenti i futjes e forcave britanike dhe franceze në kufirin Macedoni-Kosovë të Hani Elesit. Ka qenë një emocioni jashtë zakon shumë. Dhe më thënë edhe aty pran ishin të dëburit me forcë, kuadrët së pasrimit etnik që bënd të Serbia të Shqiptarve të Kosovës, njerëzit nuk ju besonin syve. Bajrami ka dhe një mesazh për të gjithë rininë kosovare. Do ta kujtojmë gjithmonë, edhe ne që i takojmë ati brezi, edhe ju që jeni sot, po edhe ta përqoni edhe për të ardhmen, që brezat kur të mos harrojnë atë ngjarje sa madhështore aq dhe historike. Pas 12 qershorit të vitit 1999, kosovarët që u dëbuan dhënë shumë nga vendi tyre, filluan të kthehen masivisht në shtëpitë, shumë prej të cilave ju kishin mbetur vetëm themelet.